Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Pani të të kokra grështaj një gjdo mërëmje për 30 dit, ajo që i ndodhë trupit ju be fason. Grështenjët ka në veti terapeutike për shkak të vlerave të tyre të lartat të energjis dhe ato janë të rekomanduara veçanarisht për atletët dhe të vejgjlit. Ato ndihmojnë me problemet e vejshkave dhe tretjen, nërsa qaj nga gështenja ndikon në zbutjen e simptomave të astmës dhe bronkitit dhe mund të ahet me sup dhe në salata. Gështenjat bëhen pjesë e grupit të frutave të arrave, por nga bajamet ara dhe lajthit, dhe dojnë për nga vlerat e ulta të jëndyrës dhe për mbajtjen e vitaminës C, dhe kanë një shie shumë të mirë. Eksistojnë qindra loje të gështenjave shpesh ndahen në të egra të buta gështenjat e egra nuk janë për konsum por përmbajnë përbërës mjekësues të cilët janë efektiv për organizmin tuaj më shpesh për përmenden si ndihmës në arteriet e zjeruara dhe të dëmtuara nërësa ekstrakti i tyre dhe në pregatitjen e përbërësve mjekues gështenjat përmbajnë edhe vitaminën b6 po ashtu janë një burim i mirë acidit folik dhe një burim i kaliumit dhe posedoj në fibra të domazdoshme për funksionin e normal të sistemi të tretjes. Po ashtu, ato karakterizdojnë nga vlerat të lartë energjike pasi 100 gram të gështenjave të pjekura përmbëj në rreth 225 kalori. Edhe pse gështenja është ushqyese, a ju tretet me vështirësi. është interesante se gështenja të pjekura përmbajnë më shumë vitamina, ndërsa do të zirat përmbajnë më shumë vlera minerale të pjekura ose të zjera, gështenjat janë në bretëresha e tavolinës e vjeshtës, të e për të shishme dhe super energjike janë në kura mjaftë e mirë për shëndetin tonë, për vlerat që ato ofrojnë. Konsumoni sumoni gështenja jo vetëm sepse janë në frutis të vjeshtës, por sepse janë të pasura me vitamina, minerale dhe i bëjnë shumë mirë lëkurës dhe shëndetit të zemrës. Të pjekura ose të zjera, gështenjat ofrojnë në vetit e tyre mbreslën për organizmit. të shishme dhe super Ato janë në mjaftë të mira për organizmin tonë. Në fakt, cilësohen si, si një frut jo i zakonqëm, si që shpjegojnë në nutricionistët, gështenja në krasim e frutat e tjerë përmban edhe uj në sasimë të pakët. Mirë po mund të konsiderohet minjer ari për përmbajtjën e lartë të mineraleve, si kurse janë në këtu kalciumi, kaliumi, hekuri, bakri, mangani, po kështu janë një burimi miri veçanti vitaminës E, vitaminës C, K dhe vitaminave të grupit bërë shumë të domës dëshme në funksionin e organizmit. Daj në këtë video do të listoj marsyet përse duhet të konsumoni gështenja si pas ekspertve të elf lajt. Ato janë në super të ushqyeshme. Në 100 gram e gështenja ka rëth 165 kalori dhe 37 gram karbohidrate, në të cilat pak të një e treta është në formën e një së shtesë. Përmbajtja tyre është me lartës ajo e patateve dhe përgjejtëse në gjeshjen më të mirë të drithrave pra ndaj është një ushqim shumë kalorik që mund të bëj edhe kripra minerale, vitamina dhe antioksidant në sasit të mirë. Ajo përmban vitaminën C. Fruti gështenjës përmban vitaminën C, njësoj sa limoni, por vetëm në sajt e pa përpunuar. Vitamina C është e nëzhehtë dhe nëzhehtësia ka tendencën për të shpërndarë atë. Gështenja është aleati një lëkure të shëndechme të pasur me vitaminën A, vitaminën C, favorizojnë në prodhimin e kolagenit, i do mëzdoshën për ruajtë e elasticitetit e indeve. Kolageni është një proteinë që trupje prodho naturalisht, ajo është rëndësishme për ruajtë e shëndetit dhe gjadhërin e lëkurës. Do të mbajë zemrën e shëndechme. Falë kaliumit, ato janë një burimi mirë, duke i këthyrë në aleat të zemrës dhe arterjeve. Dihmonë në bajtje e hipertensionit të shëndechëm dhe sistemit kardiovaskular të shëndechëm. Përveç kësa e falpranisë vitaminës C, ato këndrështojnë në mbajtje në uj duke promovuar qarkullimin e duhur të gjakut. Gështenjët janë gluten free, pra ato nuk përmbajnë në gluten. Mund të konsumohen edhe nga persona që voajnë nga sëmundje celjake, se që është sëmundje që të cilat shkaktohen edhe nga gëltitja e glutenit, që është një kompleksi proteinave të patreqme në uj që prodhohen në grur dhe karakterizohen nga një numëri madh i manifestimeve klinike. Ato janë të mira kundër plakjes. Gështenjat janë të pasur me antioksidantë dhe, dhe prandaj arrinë të kontribuojnë në luftën kundër stresit oksidativ dhe plakjes. Ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit në trupin tuaj. Konkretisht prania e acideve të mira yndyrore, yndyra të ngopura vitamine E, lejojnë regullimin e nivelit të kolesterolit në gjakun tuaj. Gështenjat kanë veti terapeutike për shkak të vlerave të tyre të larta e energjisë dhe janë të rekomanduara veçanërisht për të gjitha mushat, sidomos në përmirësimin e organizmit që ato mund të ofrojë. Gështenjat janë të pasura me komplekse të karbohidrateve, fibrave, vitaminave, minerale si kaliumi, fosfori, kalciumi, magnezi, hekuri dhe seleni. Përfitimet nga gështenjat janë të shumëta. Kalciumi, fosfori dhe magnezi nga gështenjat ndihmoj në forcimin, mbrojtjen e sistemit kockor dhe të dhëmë Duke Nuk e që nëse janë të pasura me minerale dhe vitaminën B, Gështenjat kontribojnë në funksionin e duhur të sistemin nervor dhe ndihmojnë në parandalimin e ndryshimeve neurologike ose dhe së mundjeve. Mjeli gështenjave mund të zvëndësoj që doloj mjeli tjetër me gluten dhe është një mundësi e shëndechme për personat të cilët kanë ndjeshmërin dhe i glutenit. Sigur se të gjitha fruta dhe fata, gështenjat janë të gjitha të pasur amacit si e yndyrore omega 6 dhe omega 3 për më tepër ato nuk përmbajnë kolesterol dhe ndihmojnë në rregullimin e presionit të gjakut. Ato janë të dobishme në parandalimin ose përmirësimin e rasteve të anemisë, së mungesës së hekurit dhe simptomave që lidhen me to, si dobësia dhe lodhja kronike. Gështenjat janë të pasur me hekur dhe nëse kombinohen me fruta të pasur me vitaminën C, ndihmojnë në parandalimin e anemisë. Kështu që ato janë një zgjidhje për kryer për organizmin. Pasuria ja me minerale dhe gështenjave lehte son angthin dhe stresin, duke rikëthyër er kështu disponimin, i cili është mjaftë në të rëndësishëm në këta aspekt. Ndo shta nuk ka shkuar mendje di konsumoni për të marrë të mirat e tyre, por gjithashtu ato ofrojnë një sër benefit e cilat ndryshojnë edhe jetën tuaj. Gështenjat janë ndër më të mirat të sezonit, të pikura ose të zira, aroma e tyre është e parezistueshme, po sa qërisht në ditët e vjeshtës, për të mësuar më mirë mbi vlerat e gështenjës dhe qëfar i ndodhe organizmi të uaj nëse konsumoni gështenja, dëgjoni me vëmëndje këtë video. Një grusht me gështenja në ditë si edhe vlerat të shumë për përshëndeti, pas e do janë të pasura me vitamina dhe minerale. Gështenjat janë një burimi mirë i vitaminës C, kalcimi dhe fosforit, janë ideale kur ndjeni të lodhur dhe të plogësht. Gështenjat kanë më pak ndyrë në krasime arorët e tjerë me lëvore dhe fort gjithashtu edhe më shumë një seshte që i bëjnë në të treqme. Konsumi gështenjave është fantastik për personat që ndihen të lodhur dhe pa vullnet. Po akështu gështenjat mund të konsumohen edhe nga ta që dëshirojnë të forcojnë muskulaturën nga personat anemik si dhe ata sportist. Gështenjat e pjekura ka në vlerat të mdha energjike si pas të dënave, ato ofrojnë në përfitime mjaft të mdhaja për organizmin tuaj. Ato janë në mjaftë të rëndësishme edhe në rritjen e përqendrimit të trupit tuaj. Ato kanë në sasi të mëdha të proteinës, yndyrës, vitaminës E dhe gjithashtu edhe karbohidrateve. Vlerat ushqyese të gështenjave janë të veçanta për organizmin e njeriu dhe kështu ato cilësohen si zgjidhja e parë kur bëhet fjala për frutin e veçantë. Stina e gjetheve që bie, si edhe dhe frutat të shënde, shëndetshëm dhe të vlefshëm, kur bëhet fjala për lëndët ushqyese, mineralet dhe vitaminat. Bët fjala për një gështenj e cila për vetë se do të shijoj me shije të ndryshme, mund tjetë edhe një përbërës i veçan në mbrojtit të organizmit. Ashtu si arat e tjera dhe gështenjat përmbajnë në ndyra, në një sasime të vogël, nuk ndodh që mund të keni të pritës me të, por gjithashtu ofron shumë përfitime. Frutat e gështenjës janë të pasur me folat e cila është një karakteristike perimeve me gjithë e jeshile. Përveç kësaj, vitamina C do të gjendi edhe vitaminën B1, B2, B6 dhe acid folik, që është të përgjegjës për formimin e qelizave të kuqe të gjaku dhe sintezën e adënës. Kjo është jemë është i mirë për grasht të zana sepse parandalon shfaqen e anomelive të fetushit, Duke ngrë në gështenja, do të futni në trupin tuaj substancët të rëndësishme si bërshëmë, fiber, magnez, bakër, mangan, kalcium, hekur, zing dhe kalium. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mosë zëvëndësoj në këshilat nga mjeku juaj, ose ofru si i kujdesit tuaj uaj shëndetsor, dhe nuk ka për qëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. uaj. Pasit ati gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.